Drejtoria e bujqësisë do të furnizojë shpestarët me pajisjen e vulosjes së vezëve. Vitin e kaluar përfitues të këtij sistemi ishin 3 shpestar, ndërka të si vjet do t'jen 4. Në komunën e Ferizajt ekziston edhe kategoria e shpestarëve, të cilët bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Dhe ne jemi kujdesur edhe vitin e kaluar, po edhe si vjet që t'ju lehtësojmë punën e tyre gjatë aktiviteteve që zhvillojnë në përfermat e tyre dhe vitin e kaluar kemi dhënë 3 pajisje për vulosje të vezëve, ndërsa këtë vit do t'i furnizojmë 4 shpestor me pajisje për vulosje të vezëve dhe kështu do të përmbyllim ciklin e furnizimit të gjithë shpestorëve të komunës së Ferizajt me pajisje për vulosje të vezëve. Normalisht do t'ju lehtësojmë punën, aktivitetin dhe angazhimin e tyre që do t'a kenë pas furnizimit me këto pajisje, sepse do të kursejnë kohën, do të kursejnë dhe numrin e punëtorëve dhe do të rrisin vlerën e punës së tyre dhe të ordnat e ekonomive të tyre familjare. Unë jam i kënaqur me aktivitetin të cilin veç se kemi përfunduar thirrjen publike dhe ka pas interesim të atyre shpestarëve që mirën me këtë veprimtari. Kemi pas kushte të veçanta që t'jenë banorë normalisht të komunës së Ferizajt dhe fermat e tyre t'i kenë brenda territorit të komunës sonë, por një kusht specifik ka qenë që t'kenë mbi 5.000 pula vojse në për fermat e tyre dhe është një numër i fermerve cilët i kanë plotësuar këto kriterë dhe këto ditë do të shpallim vetëse listën e përfituesve të këtyre pajisjeve dhe po besoj që për një kohë shumë të shkurtër do t'i furnizojmë të njëjtit shpestor me këto pajisje dhe në këtë mënyrë do të mbyllim furnizimin e shpestarëve me pajisje për vulosje të vezëve që është një pajisje shumë e rëndësishme dhe mjaft e kushtueshme dhe e pamundurshme të sigurohet nga buxheti i këtyre shpestarëve të komunës së Ferizajt. Me mbi 5.000 pula janë vetëm 4 shpestar, ndërkaq me më pak ka edhe të tjerë. Për çka drejtori i bujqësisë tha se do të bëjnë përpjekje që edhe këta të përfshihen në projektet përfituese. Normalisht kur të shohin investimet që po bëjmë ne si komunë, duke ofruar pajisje të ndryshme për të njëjtën kategori, shpresojmë që do të rritet ky numër vitet të ardhshme, por për momentin janë këta shpestar që kanë mbi 5.000 pula vojse dhe këta po arrim që t'i furnizoj me këto pajisje të domosdoshme për firmat të tyre. Ka fermer shumë që kam 9-5.000 pula vojse, shumica për tyre janë në ambient të hapun dhe do të mendojmë edhe për ta që vitet tashme që t'i investojmë në ndonjë prej pajisje që atyre ju nevojitet dhe t'arrim që t'rrisim edhe prodhimin vendor mbrana komunës së Ferizajt, por edhe të kontribuojmë në sigurinë ushqimore në komunën e Ferizajt, për shkak se gjatë investimeve që ne po bëjmë ata janë të detyruar normalisht të vendosin llogën, datën e prodhimit të vezës dhe të njëjtat do të janë të qasme edhe për qytetarët e komunës së Ferizajt, sepse ata do të shohin sakt se kur është prodhuar veza, nga cili shpestor, nga cela ferë, edhe normalisht do të ta konsumojnë ushqimin pak ma sigurt kur të din që ato vezë janë prodhime vendore dhe nuk janë të importuar nga vendet ndryshme si që jemi në DNI tashmë që qëndrojme ditë tëra në për transportus dhe vinë e shqitën në për tregun e Kosovës. Komuna e Ferizajt për këtë projekt ka ndarë rreth 50.000 euro.